gjatë gjithë kohës, jo, e kam, unë kam një tezë që e para duhet lejuar Berisha dhe demokratët të ngrenë shtëpinë e vetë, ta kenë si që duhet të jetë, dhe kjo është faza, unë mendoj që kjo është faza e dytë, dhe pasaj kalohet e ka jo, unë kam shtypin që nuk duhet të më ndje nëse e kaloj vijen e kuqe, se të kam mikë, po në fillim ishte non gratat me kritikët e Berishës, brënda zdjathës, sa do qofshin ata, non grata, ranë non grata, tani gjithnjë më pak dhe tani i thoni pa mbaruar fazën e dytë, e mbaroi fazën e parë, jemi tek e dyta, i thoni a e mund do të ramën. Berisha dje tha ka dy Amerika, një me muta, një kundër me, kupton çfarë thotë? Rregullin në shtëpi. Çfarë thotë gjëra dje? Shtëpia është me ato dyert e blinduara, sapo dolën ato dyert e blinduara. Iku dyert e blinduara, po të merrem me Berishën. Ka kohë që ti ka kohë. Berishës ta mundur. Unë mendoj që në fillim duhet të rregulloj atë makinën e Zotit Lela. Zotit Lela, më falni. Po, Zotit Paçi. Dje, a i tha një gjithë tjetër, sepse a i tha që unë ndërtoj narrativën, se që është politika, politika është dishtë në tosh një narrativë, një prallë për ato që dundë të besojnë, edhe Beri. Do ju sjetë për 2 muaj në pushtet. Dje tha që 98 më kërkon të largun, po në 2005 më sotë në pushtet, pra bëj 7. Sa ka dy Amerika, kjo është e pafalshme që ka dy Amerika, një kundër me, një pro me, unë mendoj që një burrë shteti nuk e thotë. Transformimi i madh i gjendjes, s'm vjen keq. Një burrë shteti nuk e thotë. Ka dy Amerika, një republikan, një demokrat, kundër me, pro me. Nuk besoj se ti e di shumë mirë që nuk ka dy Amerika, një për pro Berishës, një kundër Berishës. Ka një. Nën? Unë si mbështet si zot Berisha, si votues zot Berisha, si domethënë si ndjekës e tij, do doja që akuzë mos kishte kur për të dhe ta fiton të këtë bëtej. Po jemi bat i faktit dhe unë nuk e lëve vetës gjykoj dhe se të mendoj që administrata amerikane një dite i teket dhe bën një gjë që i ka shkar nga mëndi. Jo, ka dhe i problem. Këte nuk e pësaj. Sot për shumë duhe i përshëndetur dhe vendimi për zjatën e fatit vizave. Nuk e gjoj i përshëndetur tjilë. Më shumë rëndësishme për shqiptarët. Pse bën këtë? 2003-2004. Më vjen keq, nuk e dal nga 97 tash, pse këto krahasime që nuk shkojnë fare? Jo, unë them janë kurrë më të keqore. Don? Unë them janë më të keqore me këtë ministrin. Në kontekstin që ministri jemi më keq se 97, don? Gjatë personin paktën. Me qetësi. Sepse po tani nuk e tha që do rrim tani 7 vjet. Ti po e vendos atë kontekst. Ti po e thu sigurt tani ne do rrim 7 vjet. Ti e solle në këtë kontekst. Më drejtën e leximit të Felipe ka mbetur. Ti po manipulon leximin pra. Pse manipulon? Fred, a mundet të Po, çiko, unë jam në kritik letrar, por unë që unë tekstin e morë dhe lexoj. Është letërsi kjo ama. Jo, jo, kjo është poezi fare. Kjo është poezi, kjo është kulmi i letërsisë, po poezi, është poezi. Po, Bumçi. Mos dakordsin me fazat janë të rëndësishme dhe jemi në botën reale. Në botën reale nuk ka ti merr librin dhe vendosë thurr. Ne jemi djathë, për shikoj se të kjo vendimarja ti ke dal nga e djatha dhe këtu jemi në botën reale, në kushtet caktuara. Sot nuk kam të diskutim që kjo parti sot ka një person me nivellet më të lartë të mbështetjes si është Zoti Berisha. Dhe nëse një PD pa të nuk ngrihet sot, ka që thjesht se nuk jemi shtator që unë e besoja, jemi të provuar në bas 6 muajsh. Tani, por vetëm me Zotin Berisha nuk ngrihet dhe vetëm me të. Alo, fal. Por fillojmë se thua kështu, duhet të ketë garë kryetar apo s'ka fare? Duhet të ketë, ja prit. Jo, mos duhet të ketë kështu si thotë. Patjetër duhet të ketë. Jo, nuk duhet të ketë. Ta mbaroj. Ne mos bani garë. O vim, po ta mbaroj. Po jo, pra se tash ke kundërsens. S'kam më kundërsens. Po ke, ka fal më pak. Ai e bën shumë ta bëj. Ai, o gjithë tjetër po shohim. Mbështetja e tij është fakt. Nuk është. Po rregull është ko bëj aty. E vendosur. Po nuk flitet shumë për këtë, po më kanë shumë. Po jo më le të hyn të tjerët ngarë. Dhe po ta mbaroj ide. Çfarë është më e qartë? Jo, shumë e qartë. Dhe në këtë fazë të ringritjes PD-s, PD-ja nuk ringrihet se doli Turizim Basha nga zyra. Nuk mjafton, është hap. Patjetër. Është një çerek hapi. PD-ja nuk ringrihet as me një palë zgjedhje seksionit dhe grup seksionit. Është një proces. Nëse bëj krahasimin, PD-ja që fitoi në 2005-ën e filloi ringritjen në 2001, e mbrap, patjetër i rezistoi 97-s që erdhi 2001-shi. Por është një proces se nuk ngjitet kjo situatë, nuk ngjitet për një herë. Nuk është vetëm ky konflikt 6 mujor. Vini përmendi
qëndrimet e 2017-s. Pra, janë largu shumë njerëz, kanë ndodhur shumë gjëra, shumë armiqësi, shumë hel, shumë konflikt. Dhe duhet një farkohe. Por kush ka autoritetet të negocioj? Emrin, emrin. Një person i cili vjen dhe thot, unë e ringrita këtë forcë dhe sot jam, blodha kuvendin, fitum Shkodrën, dolëm të dytën në diferencë me Tiranë, pra unë ulem, unë ulem me demokratët për ta bërë më të madhe, jo për qenë ai. Dhe sot ai ka më pak interes personal se që kishtë në 2001-2005, që ishte edhe më i ri, dhe shikote një karierë të vetë afatgjatë. Nuk është bërisha që të shikoj një karierë 10 vjeçare, 15 vjeçare. To i thunë nga